Drejtoria e Përgjithshme Detare me seli në portin e Durrësit ka njoftuar ndërmarrjen e nismës për pajisjen e të gjitha anijeve që lëndrojnë me flamur shqiptar me sistemin e identifikimit dhe gjurmimit të anijeve me rrezet e gjatë veprimi. Ky sistem përfaqësohet nga një pajisje veçantë, e cila bën të mundur gjurmimin e anijes në çdo kohë dhe çdo vend ku ajo gjendet. Sistemi identifikimit dhe gjurmimit të anijeve me rrezet gjatë veprimi u krijuar si sistem ndërkombëtar me 19 maj të vitit 2006 nga Organizata Ndërkombëtare Detare. Detyrimi për të pajisur me këtë sistem do të zbatohet në të gjitha mjetet detare të angazhuara në udhëtimin ndërkombëtare, siç janë anijet e udhëtarëve, duke përfshirë dhe katamaranët, anijet e mallrave, si dhe anijeve me shpejtësi të lartë prej 300 ton bruto e lartë dhe njësitë e shpimit në det të hapur. Këto anije duhet të raportojnë pozicionin e tyre të paktën 4 herë në ditë. Aktualisht shumica e anijeve përdorin sistemi ekzistuese të komunikimit satelitor për të bërë automatikisht këto raportime. Sistemi identifikimi dhe gjurmimi të anijeve me rrezet gjatë veprimi është i aksesueshëm si nga autoritetet e vendit në flamur, ashtu dhe nga organizatat ndërkombëtare detare. Për të bërë të mundur pajisjen me këtë sistem të anijeve me flamur shqiptar, Drejtoria e Përgjithshme Detare ka shpallur zhvillimin me 3 shtator të tendrit për përgjigjen e këtij shërbimi.